qëllim janë bërë disa takime, janë dëgjuar grupe interesit dhe kemi konkluduar në propozimin dhe në hartën që ju kemi sjellë sot për votim. Nga ana e policisë është kërkuar që të jenë vetëm 2 korridore lëvizëse, kanë qenë 12. Ne kemi gjetur një rrugë të mesme dhe kemi propozuar 4 të tillë. Ideja është të bëjmë pak më praktike, që të jenë 4, po të jenë praktike. Ato realisht janë caktuar nga zyra. 2 korridore janë të pa jashtë funksionit, janë të cepa familje që nuk kanë në punë për asgjë dhe të jenë shumë i fuqishëm. Ato 2 ku janë, do të bëjmë njerëzit lëmshë e likurit, po. Se gjitha mjetët do mblidhen në 2 pika. Plus që nuk janë praktike. Se ne kemi për qëllim sigurinë e jetës së njerëzve, dhe të qytetarëve, dhe të bizneseve, dhe të turistëve që vinë në këtë sezon turistik. Dhe nga komunikimi me bashkinë, kemi bërë dhe një komunikim në kryetarin e bashkisë dhe drejtorin e shërbimeve dhe policinë bashkiake, kemi rënë dakord që të jenë 4. Me 4 stacione ne jemi më të sigurt se monitorojmë më mirë këtë. Pastaj vendosen se ku do vendosen. Ta vendosin vetë bizneset ku është më mirë për ta, që ne jemi të sigurojmë këtë pjesë të stacionit që do hyjnë dhe dalin mjetët. Kjo është arsyetimi jonë. 4 dhe 6 do të monitorojmë. Nuk është se do të monitorojmë, por çështja është vetëm të siguria e njerëzve. Dhe këto 4 ne japim siguri 100%. Do të shoqërohet me aktin konkret që do të miratohet. Kështu që nëse ju jeni gati të keni sot një hartë se ku do të miratohen, do të shtojnë këto të dyja, bashkëlidheni propozimit tuaj për sa i përket shtesës së projekt vendimit dhe hidheni në votim. Unë kush është pro, jo, 10 minuta. Faleminderit.